137 vjet më parë, më 7 mars të vitit 1887, hapi dyert shkolla e parë kombëtare e gjuhës shqipe, mësonjtoria e parë shqipe në qytetin e Korçës. Në kujtim të kësaj ngjarjeje të madhe historike, 7 marsi njihet si dita e mësuesit. Me rastin e kësaj dite, Bashkia e Korçës ka organizuar një koncert në teatrin Andon Zako Çajupit të Korçës, në nderim të gjithë mësuesve që kanë dhënë kontributin e tyre ndër vite në edukimin e brezave, ku kanë interpretuar nxënësit e shkollës së mesme artistike Tefta Tashko Koço. Në një ditë si kjo, emocionet kanë qenë të mëdha për mësuesit në pension të pranishëm në këtë aktivitet të organizuar nga Bashkia e Korçës si shenjë falënderimi dhe mirënjohje për mësuesit në festën e 7 marsit. Më pas, për të gjithë mësuesit, pensionist, janë dhënë dhurata simbolike, si dhe ka pasur dhe një koktejl.